O Rame, t'i gëzosh zgjedhjet, ta gëzosh qeverinë, unë të kisha thënë që i ke të marrë. Mos bëj budallëqe se e ke të fituar, dihet. Kur s'ke rival, nuk ke. Pik. Asi, ke edhe katër tjera. E sigurt, mos e vri mendjen për këtë. Po, gjitha e ke bërë s'ka më tani, merr rrugë me ato të bëra janë, s'ka ça ashtu. Çyrykët s'ngopen, sa do e ke thënë ti, çyrykët s'ngopen, jepu, bëj ça duash, edhe na 10.000, 20.000 euro të japësh ti shtëpi, në shtëpi, prap do ankohen, nuk ngopen kurrë. Po, shikojnë çik pensionistët, ngrihun çik pensionin se gjynah. Mirë kush ka fëmijë, për shembull, jashtë njërin tjetrën se e ndihmojnë e bëjnë e kështu. Po ata që s'kan, ka që s'kan fëmijë fare. Ka që kanë, po i kanë aty. S'u dalin për vete, jo më të ndihmojnë pleqtë. Shikojnë çik ato pensionet, një, edhe lërin çik fshatarët, lërin çik të shkretët, mirë në kohën e komunizmit fshatari i shkretë robtohej, po edhe tani prap Mirë që po robtohen, po lërin çik të lirë. Lëri të dalin të shesin naj, naj bidon qumësht, naj kokër domate, kur vim edhe ne të hamë naj kokër domate të freskët. Blejmë naj pagure qumësht, pagure fshati, naj vezë fshati. Frenojnë çik ata gomerët e bashkisë, aq duan ata, vënë naj kapele ata, edhe o burra, mjerojnë, naj plak që gjejnë atje që del e shet, naj bidon qumësht, naj kokër domate. Lejnë çik. Shiko, vetëm këto dy gjëra. Të tjerat s'ke ça bën me. Lere. S'ke ça bën me. Hajde, përshëndetje për të gjithë.